bashkëpari ligji i pagave do të shkojë, domthonë ka kalu dhe aplikohet nga një shkurti, që është një arritur e madhe, ligji i pagave, që avancohen pagat e sektorit publik, arsimit, policisë, shëndetësisë, etj. Një, ajo. Dë, është vetingu që mendoj edhe ai dytin në zbatim vetingu, domthonë me pastru prokurorët e gjyqtarët e korruptuar që nuk punojnë ilanat i lanë me vite, aty shefi i lanë dhe tjera tjera, ajo. Për 2 vjet në qeveri, sa ka rritë Kurti me përmbush premtimet e veta? Po që to dejtash i ka premtu këto kret, që ka thonë dejtash, vetëm sigurime sociale, sigurime shëndetësore, alas që në bom, dhe për pensione, unë jam pensionist, për pensione, alas së bom, ku gjithë s'ka rritje, a i ka thonë me bon një reformë pensionale, nëse bon të funcionale, këto sene, unë se nëgjoj opozitin, opozita nuk është fort nivel, se të nivel, ka qenë opozit 20 vite, ata, shka së bon, shajnë, anë i këtë, duhet me fakt me fulë, shka bon e atër e tash, korupcion nuk ka tash, shka di unë, qeveri, nuk ka të korruptum, tash, mu, unë jam, për, mëse pas korupcion me punu, drejtë, tjetë, tjetë. Unë mendoj që marrëveshja me Serbinë ka më arrit gjithsesi, ose Kurti me nënshkru, ose Kurti asociacionin komunal nuk e pranon, se pranon, atë do më ndorheqe kë, jep ndorheqe kë, dhe vinë dhe atje që e pranojnë dhe marrëveshja ka më arrit 100% me në aktiviti, ose janar shkurt vitit 2024. Se s'ka se vetë tash presioni është i madhë në Serbisë, presioni Europian e Amerikan, edhe Rusia, atje Rusia nëse bjen, Serbia ma është një dhe gjallë. Unë e kom shpesh që Rusia ka me ra në Ukrajinë, Rusia bjen, atëherë Serbia këtu është një dhe gjallë dhe ne kemi fitu. Jam i bindur. Unë tash pakuj rrime, me rrime në zhenë. Shkojnë pakuj rrime në tash, atë jo afrë dikun. Unë e bëna gati në pakuj 33 euro. Kur thaje një punëse, dhe ati pagun vetëm 2 euro e gjysërim. Pse? Tha se qeveria ka pagu. Tha që sa qeveria e mirë kja thash, ata më dohët letë kësë, ati këshin qenë kryte poshtë, ja kej nati, zë që me folë. Tha shumë qeveria e mirë që mund ka shpesionista, që komision volë, ka një muë, ata heshtë, ja, së fashin. Që komë u po mardhesha me Serbinë? Shka të thamane, konspiracionist nuk jam, po dharë zoti e jo në damë tonin. Se bashkë që të me qitë telefonin, një serbë thotë nuk ka popullë shqiptarë, aj, që ju bën presion e gjenocid serve, po e kundër ta është regjimi Vučićit që i maltërton, i gjunë me eksploziva, gjithat këshijat jo vetëm shqiptarë, po edhe këfojnë edhe e Oleksin e Sulman. Gazetën Demos mund të ndiqni edhe në kanalin në YouTube.